Në diçka dhe pastaj rikthehemi temës së drogës. Edhe duke gjuar aty është, nuk jemi specialistë të fushës të arsimit. Sigurisht, sigurisht. Prindër jemi. Po prindër jemi natyrisht. Fëmi kemi. Përvojë kemi. Dhe edhe i ngacmuar pak edhe nga fjale e zonjës psikologë është. Ne duhet të ndërtojmë, edhe për shkak përvojës familjare natyrisht. Pa? Ne duhet të ndërtojmë, nuk e dia ka, ose ne duhet nëse s'ka duhet ndërtojmë urgjent, protokollet e sjelljes dhe të bashkëpunimit në shkolla. Pra, atë sa edhe zonja Toçe, pra do të thënë edhe nëse di çfarë bën psikologja, se po këndon as më shumë. Ku i referon pastaj rastin? A ka një sedim, a ka protokolle sjellje? Pra në rast se konstatohet një fëmijë me probleme të natyrës së sjelljes ose me prirje për të pas sjellje agresive. Si duhet trajtuar? A ka një protokoll se si trajtohet, se ku referohet? Kjo është do standarde, do lëmë. Kjo është do. Kjo konstaton si referon te psikologu, te punonjës. Duhet të jetë procedurë standarde, por kështu që dukemi me sa kuptova unë nga zonja Toçe që merret me këtë. Këtë duhet bëj ministria, jo të kërkojë si Liz Batuse të zbatojë. Do të shmangi detyrimet e ministrisë janë kalamajt sot në shkolla. Pa diskutim, kam rastësisht. Po të jap një rast në një. Ne të shteti duhet t'ia kryej stafeve më shumë çfarë. Po, pa diskutim. Ke protokolle sjellje. Nuk i gjymojnë dot, sepse në teknologji fëmijët janë shumë mirë. Jo teknologji, teknologji janë, nuk vjen pura tek teknologji. Një nga shkollat që e mendojnë që është edhe nga shkollat më të mira të kryeqytetit, një grup fëmijësh kanë krijuar një grup në Instagram, WhatsApp, këto rrjete sociale, një platformë sa duhet shikojnë. Dhe bulizonin në mënyrë masive nxënësit e tjerë. Do të thonë, flisnin në mënyrë skandaloze për nxënësit e tjerë. I gjenin numrin nxënësve të tjerë, i bënin pjesë të grupit dhe aty fillonte bulizimi në mënyrë masive. Do të thonë, kjo mund ta çojë një fëmijë i cili nuk është në gjendje për ta përballuar psikologjikisht një dhunë të tillë psikologji, vetë vrasje. Kjo është katastrofë fare. Dhe shiko, më falini. Dhe shiko, domethënë se deri ku shkonte zgjuarësia e tyre në thonjza, le ta themi, sepse është zgjuarësi tinxare, në momente të ndryshme dhe në kohë të ndryshme, pra brenda ditës ndryshonin 3-4 herë numrin e administratorit të grupit që ishte krijuar, në mënyrë që t'ia pasonin përgjegjësinë nëse do. Absolutisht, dhe do ishte shumë e vështirë për t'u gjetur dhe nga ana e policisë se kush ishte krijuesi, iniciatori i kësaj këtij grupi dhe më pas dhe të gjithë personat e tjerë që ishin pjesëmarrës në grup. Imagjino domethënë deri ku arrin krimtaria e fëmijëve për të realizuar një sipërmarrje të kësaj natyre për të bulizuar shokët e tyre. Shikoj, shkurt që të kalojmë më pas tek ka një problem tjetër që duhet analizuar, dhe ka raporte zyrtare të repartit të toksikologjisë, është ulur, ndeshëm, mosha e përdoruesve të drogës. Pra e konsumojnë që në moshë më të hershme? Po pa tjetër, nëse do të jemi pra tek fasha tek ajo që tha zonja Toçe, po çfarë mund të bëjë një fëmijë ose një ri që është nën efektin e lëndëve narkotike? Që shkojnë në spital për shkak të përdorimit të lëndëve narkotike, kryesisht kanabisit. Unë jetoj për shembull pranë një gjimnazi. Dhe shikoj, megjithëse u bën një operacion, ishte shumë i mirë për dobësuar siguria në shkolla, pra për drogën pranë shkolla, po ti nuk kalon dot në pushim të madh. Pranë gjimnazeve të Tiranës për shembull. Nuk kalon dot nga tymi i kanabisit. Dhe unë nuk e di me çfarë merret policia e shtetit. Mjafton. Se mjafton të kalosh atje dhe ajo është e kuptueshme. Dhe mos them që nuk i bën përgjegjësi, pra është jemi në pikën që Ojeni, po edhe përdorimi i kanabisit bën përgjegjësi edhe tek moshën e vogël. Policia që vjen dhe hedhin më Ojeni. Ne shikojmë policinë që ne shikojmë nëse policia do ushtrojë trysnit çdo ditë, ata do detyrohen në një mënyrë paktën nuk do ta konsumojnë asha brenda ambienteve të shkollës. Po kjo është më skandaloze atëherë, nëse konsumojnë brenda ambienteve të shkollës, po pastaj ne nuk po themi më keq se kemi, ne nuk po themi që kemi sistemin më elitar. Ne këtu kemi mbledhur të themi që kjo është skandaloze, duhet analizë jashtëzakonisht shumë e thellë e të gjitha institucioneve të cilat janë kanë vërsi sistemin arsimor. Pa tjetër, si jemi kurkun të fare, më thënë. Ne po rrisim fëmijë, unë personalisht, po edhe shumë prindër të tjerë, po rrisim fëmijë që ti bëjmë, ti edukojmë, ti fëmijë për të ardhmen, thojza, ndërkohë që vjen tjetrit, ata ta shkatronë, komplet tjetër, ja, pa, kjo është e gjitha.
Unë bëri fëmijën në mënyrë të butë, po i bëj shkollën, po i mësoj edukatën se si është, si është. Po pa diskutime. Nuk duhet ta relativizojmë dhe në temi kjo e mi, është përgjegjësi institucioneve. Po pa diskutime të gjitha, edhe ne jemi pjesë e fajit, edhe ne jemi pjesë e fajit në rasti konkret, sepse ndoshta ne mund të marrim të dhëna nga fëmijët tan, edhe themi hëmë se do zgjidhet këtë gjë. Edhe nuk i përcjellim. Jo, se pjesë e fajit, mund të them ne të gjithë jemi fajtorë. Ne mund të jesh fajtor për një problem që ke fëmijës tënd, por sistemi nuk e ndërton ti, asun. Absolutisht, absolutisht. Sistemi ndërton ata që janë përgjegjës për sistemin. Absolutisht. Dhe kjo duhet thënë, ne duhet kërkuar llogari. Për atë që thua ti për të mirën e punës, për të rregulluar, se nëse ne vazhdojmë themi që jemi këtu si, po s'kemi ç'a bëjmë. Ne kur e hedhë cigare, po mirë, kush e shpërndan aty? Si e shpërndan? Policia s'ka nevojë. Andrej, shpërndarë shpërndarësit e shkollës. Arresto 10 vjen 10 tjerë, se shpërndarës ka zgjuar. Tani, ndërkaq, ditën e premte për t'ju rikthyer edhe temës për të cilën ishim mbledhur në fakt përpara se të ndodhte kjo fatkeqësi. Ditën e premte u zhvillua një aksion nga prokuroria e posaçme, SPAK në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, ku u zbuluan dy laborator droge, një në fshatin Qerek edhe një tjetër tek një rezidencë vilash VIP. Në Tiranë, te Kodra e Diellit, e ndjekim pak insertin dhe më pas rikthehemi në studio.